Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni. A pritet e ngritet mocioni mos besimin ndaj qeverisë së Kosovës? Apo shkon vendi drejt zgjedhjeve të parakoshme nacionale? Përse janë të zhgënjur banorët e lagjës së Mshir nga Sami Hamiti dhe Isa Mustafa? Cila është e vërteta e rritjes së pagave 100% vitin e ardhshëm? Pse kjo rritje nuk mund të jetë më e madhe se 7%? Kush pa akuzohet për përgatitje të akteve terroriste në Kosovë? Cila do të ishin efektet katastrofike të shkrirjes sakut? Nesër edhe magazin Radio Televizioni Nistene. Ngjaja e madhe shpërblyesi në kuadër të festimeve për 15 vjetorin e gazetës Kosova Sot. 15.000 shpërblimi i presin e xhusit Fatlo. Prej tyre, 20.000 euro si dhe bursa e shumë dhurata tjera atraktive. Lexoni të vërtetën në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme në Kosova Sot. Parshmëri, lexueshmëri, besueshmëri. Gazeta nr. 1 në Kosovë. Kosova Sot.